Allahu teston vetëm ato që Ai don. Nuk ka zot tjetër veç Allahut. Kur Ai ju do, ju keni një test dhe vetëm një besimtar i vërtetë e kupton këtë. Motra dhe vëllezër të dashur, që jeni zemërthyer, kthehuni tek Allahu. Askush nuk mund ta ndreqë zemrën tuaj. Njerëzit rreth teje mund të përpiqen dhe të bëjnë më keq. Kur je me Allahun dhe vetëm me Allahun, atëherë dhimbja bëhet e ëmbël.